fabrika e prodhimit të mobiljeve Hasanago. Me një eksperiencë më shumë se 20 vjeçare, e pranishme në treg prej vitit 1993. Mobileri Hasanago ofron gjithçka që ju nevojitet: tavolina, karike, kuzhina, dhoma gjumi, pajisje për shkolla dhe kopshte me strukturë druri dhe metal. Ajo që e bën të veçantë Mobileri Hasanago është procesi arkimit të drurit në mënyrë artizanale, duke ndjekur me fanatizëm traditën. Mobilje klasike dhe moderne për arredimin e shtëpisë, zyrës, hoteleve, restoranteve e të tjerë. Të gjitha mobiljet bëhen me porosi, duke plotësuar dëshirat dhe kërkesat e klientëve. Fabrika e prodhimit në Çorovoc Skrapar prodhon gjithçka me dru ahu të stazhjonuar në fura tharjeje, bojra uji, ekologjike, jo të dëmshme për shëndetin, teknologji bashkëore italiane dhe një staf i kualifikuar. Bashkëpunime me prodhues të shumt në vend, rajon dhe më gjerë. Pjesëmarrës të panajireve të ndryshme mobilerie në të gjithë botën, duke shkëmbyer eksperiencat me kompanitë si Motra për të sjellë në vend teknikat dhe metodat më bashkohore. Të gjitha këto e bëjnë Mobileri Hasanago një nga firmat më të mirë njohura dhe të kërkuara në treg. Cilësi, elegancë, garanci. Gjithçka përmbledhur në një emër: Mobileri Hasanago. Telefon 068 20 03 101 ose 068 20 25 460. E-mail bujarhasanago@gmail.com. Cilësi, elegancë, garanci. Gjithçka përmbledhur në një emër: Mobileri Hasanago.